kari filluar puna për rikonstruksionin e rrugës kryesore dhe shtrimit me plakat e trotuarit në lagjen e re të qytetit. Proceset e punës po vazhdojnë paralelisht për zbatimin e projektit për rregullimin dhe sistemimin infrastrukturës urbane të kësaj lagje. Hapësirat si pas rregullimit urbanistik po lirohen nga vetë pronar të dyqaneve dhe lokaleve, kryesisht në hyrjen e rrugës kryesore që lidhet me qendrën e lagjes së re. Siç po e shikoni edhe nga pamjet filmike, janë vetë pronar të lokaleve që në mënyrë të ndërgjeshme po i lirojnë këto hapësira duke i hapur rrugë rregullimit dhe sistemimit të trotuarit që është në afërsinë e këtyre objekteve. Tani është koha me përshtatshme që krijon kushte të mira teknike nga ana e zbatimit të projektit për rregullimin dhe sistemimin e infrastrukturës urbane në këtë lagje, e cila prej vitesh është përballur me mungesën e infrastrukturës. Gjithsesi, ky projekt që po zbatohet do t'ia ndryshojë pak a shumë fytyrën e lagjes, e cila vite të tëra mbeti e braktisur nga investimet aq të domosdoshme për banorët e saj. Sot me 20 shtator ka nisur fillimi i vitit të ri shkollor 2004-2005 në të gjithë sistemin arsimor në rrethin e Bulqisë. Pas 3 muaj pushimesh, nxënësit u janë drejtuar bangave të shkollës për të filluar mbarë dhe me sukses vitin e ri shkollor. Që në orë të para të mëngjesit, shkolla 8-vjeçare Gjevdet Doda ka patur një gjallëri edhe atmosferë festive, ku nxënësit me lule në duar janë takuar dhe përshëndetur me mësuesit e tyre, pasi bashkarisht do t'i prinë realizimit të programit mësimor edukativ gjatë këtij viti shkollor. Në shkollën 8-vjeçare Gjevdet Doda këtë vit mësimor janë 139 nxënës që ulen për herë të parë në bangat e shkollës, duke i nënshtruar strategjisë së re të arsimit nënvjeçar. Në këtë rast drejtoria e shkollës kishte organizuar përpara shkollës ceremoninë e fillimit të vitit të ri shkollor. Përveç nxënësve dhe mësuesve merrnin pjesë prindër të ftuar, si dhe kryetari i bashkisë zoti Roland Keta, drejtoreshe e drejtorisë arsimit zonja Rudina Spahiu, inspektor dhe përfaqësues të arsim kulturës pranë bashkisë zoti Mahmud Koxha. Ceremoninë e hapi drejtori i shkollës zoti Musa Vladi, i cili përshëndeti të gjithë nxënësit dhe mësuesit e shkollës duke i uruar suksese e mbarësi për vitin shkollor 2004-2005. Një përshëndetje të veçantë përcollën për auditorin e shkollës edhe kryetari i bashkisë zoti Roland Keta dhe drejtoresha e drejtorisë arsimit të rrethit zonja Rudina Spahiu. Të nderuar drejtori i shkollës 8-vjeçare, të nderuar prindër, mësues dhe nxënës të qytetit të ri, sot ne fillojmë vitin e ri shkollor 2004-2005. Juroj të gjithë fëmijët, familjet tuaja dhe suksese në mësimet fëmijëve tuaj. Të nderuar arsimtar, ju sot fillon një vit pune, një vit vije për të dhënë të gjithë vlerat morale e fizike, për të dhënë kontributin tuaj për mësimin e edukimit brezit të ri, i cili është trashëgimia më e madhe e kombiton dhe shqiptarizmit. Të nderuar drejtues të arsimit, të nderuar arsimtar edukator, mbetem me shpresë se ju do të realizoni gjithë detyrat arsimore të cilat janë vullneti nxënësit, prindit dhe mësuesit. Juroj të gjithëve suksese, mësuesve në punën mësimore edukative dhe nxënësve me rezultate të larta. Suksese në vitin e ri mësimor 2004-2005. Fjalën për të përshëndetur, ja japim drejtorit të arsimit zonjës Rudina Spahiu. Mësues dhe prindër pjesëmarrës në këtë ceremoni të hapjes së vitit shkollor. Unë ju uroj nga zemra dhe në rolin e drejtoresës të zyrës arsimore suksese dhe suksese në vitin 2004-2005. Pas ceremonisë në shkollën 8-vjeçare Gjevdet Doda, kryetari i bashkisë zoti Roland Keta i shoqëruar nga drejtoresha e drejtorisë arsimit zonja Rudina Spahiu, ka ndarë urimin e përbashkët edhe me nxënësit dhe mësuesit e shkollës 8-vjeçare Lagje e Re, e cila këtë vit është pagëzuar me emrin e mësuesit të nderuar Shefqet Tanqi. Fillimisht takimin e parë
Kreu i bashkisë e ka nisur me drejtoreshën e kësaj shkolle, zonjën Lulzime Zuna, dhe më pas u ka urua trupës mësimore suksese dhe fillim të mbarë për vitin shkollor 2004-2005. Kanë qënë edhe nxënësit e klasave të para, të cilët ulin për herë të parë në këtë shkollë në bangat e kësaj shkolle, që kanë marë urimin nga kryetari bashkisë dhe drejtoresha e arsimit të rrethit zonja Rudina Spahiu. Në këtë kuadër, drejtuesit e pushtetit vendor dhe drejtues të arsimit kanë vizituar nga afër edhe parashkollorët në kopshtin numër 2 në Lagjën e Re. Ambientet dhe kushtet në këtë kopsht pasqyrojnë kujdesin dhe përkushtimin edukatorve që në ditët e para të fillimit të vitit të ri për voglushët parashkollorë. Entuziazmi i ditës parë të shkollës ka shoqëruar edhe nxënësit e shkollës së mesme të përgjithshme të qytetit. I pranishëm pranë këtij auditori ka qenë edhe kryetari i bashkisë zoti Reland Keta, së bashku me drejtoreshën e drejtorisë arsimit zonjën Rudina Spahiu, ku kanë shprehur urimet për fillimin e vitit shkollor. Në takim me drejtorin e shkollës dhe këshillin pedagogjik, ka bërë prezent angazhimin e tyre për të qenë sa më pranë mbarvajtjes dhe problemeve që ka arsim. Pozitive është fakti se për herë të parë hapet në Bulqis viti i parë i shkollës pedagogjike, gjatë cila kërkon një impenjim serios nga struktura të arsimit për kushtet dhe metodat bashkohore në shërbim të kësaj dege të re të aplikuar në rrethin e Bulqisës. Agenda e fundit për veprimtaritë e ditës së sotme të kreut të bashkisë dhe të drejtoreshës së arsimit ka qenë kopshti nr. 1 në lagjen Minatori. Gjithsesi, ky bashkëpunim pushtet vendor arsim komunitet le të jetë një mekanizëm i fuqishëm në shërbim të edukimit të brezit të ri me një frym të re demokratike. Në këtë rast edhe stafi i televizionit juron të gjithë nxënësve dhe mësuesve fillim të mbarë dhe sukseset më të shme për vitin 2004-2005. Forumi i Gruas Socialiste për qytetin e Bulqisës është mbledhur për të analizuar punën e drejtanishme si dhe ka shtruar detyrat për të ardhmen në kuadrin e Kongresit të Forumit të Gruas Socialiste që do zhvillohet në fund të muajit qershor 2004. E pranishme edhe kryetaria e Forumit të Gruas Socialiste për rrethin Hëmdije Beqiri. Kryetaria e Forumit të Gruas për qytetin Idajete Shabani bëri një ekspozit të punës së bërë nga ki forum në rol në rritjen e rolit të gruas gjatë fushatave zgjedhore dhe veprimtarive të tjera për konsolidimin e firmës militante në gjallëzimin e jetës së aktivitetit të saj. Gjatë takimit u theksua fakti se mbi 70% e forumit të gruas socialiste në qytet janë intelektuale të profesioneve e fushave të ndryshme. Diskutantët që morën fjalë shtruan si detyrë parsore rritjen e nivelit të rolit të gruas socialiste në organet vendimtarse në nivel vendor, pasi aktualisht në institucionet lokale është fare i pakët numri i grave që drejtojnë në sektor të jetës shoqërore, ekonomike dhe politike. Në këtë takim foli edhe kryetaria e Forumit të Gruas Socialiste për rrethin e Bulqisë, Hëmdije Beqiri. Në fund Forumi i Gruas zgjodhi delegat për në konferencën e Forumit të Gruas Socialiste të rrethit si edhe organet drejtuese të saj. Kryetare e Forumit të Gruas Socialiste për qytetin e Bulqisë u zgjodh Idajete Shabani dhe nën kryetare Mukadec Damzi e Fiqirete Aslani. Pas vendimit të marrë në mbledhje në muajt kaluar nga Këshilli Bashkiak për shpallje qytetarë nderi inxhinierin Bujarpata, sot bashkia e qytetit në ndretimin e kryetarit të saj zotit Relan Keta është organizuar ceremonia e dorëzimit të titullit të nderit për qytetin e Bulqisë zotit Bujarpata. Në ceremoni bërin pjesë bashk qytetar, intelektual, koleg, shok të afërm të familjes, miq e të ftuar të tjerë. Ceremonini ka deklaruar të hapur përgjithësi arsim kulturës pranë bashkisë zoti Mahmut Koxha, i cili ja ka dhënë fjalën kryetarit të Këshillit Bashkiak zotit Sefedin Shabani, ku ka bërë prezent motivimin e dhënjes së titullit të nderit dhe dorëzimet të tij zotit Bujarpata, ku plot një jetëtor e ka vënë në shërbim të punës, shoqërisë dhe profesionit të tij.
Pas dorëzimit të titullit qytetar nderi, Zoti Bujar Pata ka falendëruar drejtuesit të pushtetit vendor dhe institucionet të tjera për vlerësimin që ata i kanë bërë për punën dhe meritat e tia. Më pas ka përshëndetur të pranishmit edhe kryetari bashkisë Zoti Roland Keta, i cili ka qenë edhe iniciator që ka shprehur propozimin në këshillin bashkiak për vlerësimin e kësaj figure të shquar në artin e industrisë minerare. Në këtë rast, urime dhe përshëndetje kanë përcjellur mjaft shok, miq e kolegë dhe të ftuar, si Hamza Kura, Petri Duva, Mark Pekpola e shumë kolegë të tjerë. Ceremonia ka përfunduar me koktejl e shtruar në ambientet e qendrës së edukimit dhe komunikimit, përndër të dhënies së titullit qytetar nderit të Bulqizës inxhinierit Bujar Pata. Miratimi disa projekte vendimeve për muajin qershor 2004 ishin objekt i mbledhjes së Këshillit Bashkiak të zhvilluar sot me datë 28/6/2004. E para pikë rendit të ditës nisi me diskutimin e ndihmës ekonomike, ku trajtohen 761 familje nga 820 kërkesat të paraqitura në zyrën e kësaj ndihme. Sipas projektit të paraqitur, këshilltarët gjatë pyetjeve dhe diskutimeve të tyre bën vretje për disa persona të cilët janë larguar nga Bulqiza dhe aktualisht trajtohen me ndihmë ekonomike. Pas debateve të shumta, këshilltarët e pranishëm e miratuan projektin e paraqitur, por me kusht që të bëhen verifikimet dhe në mbledhjen e ardhshme të vi informacioni plot dhe këtij problemi pranë këshillit bashkiak. Pikë tjetër e rendit të ditës që u miratua ishte buxheti dhe struktura e qendrës edukimit dhe komunikimit për vitin 2004. Edhe pse mbledhjes gjatë rreth 5 orë mbeti pa u miratuar nga ana e këshilltarëve, projekt vendimi për vendosjen e emrave, rrugëve dhe sheshave në qytetin e Bulqizë edhe për përcaktimin në planimetri të numrave të pallateve, banesave dhe shkallëve, si dhe projekti për nxjerrjen jashtëpërdorimit të materialeve sipas inventarit të paraqitur. Për këto dy projekte e të tjera probleme që nuk gjetën mbështetjen e votbesimit të qytetarëve të shumicës, betën për të shqirtuar e diskutuar në mbledhjen e muajit korrik 2004. Viti i ri 2005 ka mbledhur në një drek të përbashkët anëtarët e Këshillit të Komunës Zerçan dhe administratën e saj për të festuar dhe uruar njëri tjetrit për mbylljen e vitit që lam pas. Në këtë mbrëmje, përveç administratës dhe anëtarëve të Këshillit Komunal, ishin të pranishëm edhe nën prefekti i rrethit Bulqisë Zoti Femidani dhe kryetari i bashkisë së qytetit Zoti Roland Keda. Kryetari i Komunës Zerçan, Durim Balla, duke përshëndetur, ka bërë prezent arritjet e vitit 2004. Në të gjithë veprimtarin administrative të kësaj komune. Gjithashtu ka përcjellur edhe mesazhin e shumë pritur të vitit të ri për të gjithë komunitetin e zonës Zerçan, duke i uruar më shumë suksese e mirëqenie për vitin 2005 e në vazhdim. Në këtë mbrëmje të gëzuar nuk kanë munguar edhe urimet e anëtarëve të Këshillit Komunal dhe të administratës, duke uruar njëri tjetrit për harmoni e punë të suksesshme në plotësimin e detyrave të përbashkëta në shërbim të komunitetit të zonës. Një mesazh urimi kanë përcjellur edhe nën prefekti Zoti Femidani dhe kryetari i bashkisë Zoti Roland Keta. Festa tradicionale e vitit të ri, e cila po troket në portën e kalendarit të 2005-s, është shoqëruar me veprimtari të shumta festive. Një ndër veprimtaritë më kryesore ka qenë festimi i mbrëmjes qendrore të fëmijëve në sallën e kinemasë së qytetit të organizuar nga bashkia. Me këtë rast, grupi i përbashkët artistik i di shkollave nënvjeçare Lagjere dhe Qyteti i Vjetër, në bashkëpunim me qendrën kulturore të fëmijëve, dhanë koncertin e madh festiv. Këngët, vallet dhe numrat e humorit shpalosën mesazhin e shumë pritur të vitit të ri 2005. Dy babagjyshët e vitit të vjetër dhe vitit të ri i kanë ndërzuar stafetën njëri tjetrit në atmosferën festive të fëmijëve. Përveç fëmijëve, prindve, mësuesve dhe të ftuarve të tjerë, merrin pjesë kryetari i bashkisë Zoti Roland Keta
dhe drejtoresh e drejtorisë arsimit zënja Rudina Spahiu, të cilat kanë përshëndetur brezin e ri shkollor duke i uruar gëzuar vitin 2005. Të dashur nxënës, të nderuar edukator, të nderuar prindër, ju uroj nga zemra gëzuar vitin e ri 2005. Dhe tjetë viti i ri 2005 një vit i plotësimeve të kërkesave tuaja nga ana e bashkisë dhe ky vit shërbeje për të arritur suksesa më të larta nga ana juaj. Ju uroj shëndet, lumturi, mbarësi ju dhe gjithë fëmijëve të bashkisë Buqisë dhe familjeve tuaja. Gëzuar vitin e ri 2005. Të falenderuar bashkinë dhe drejtoritë të shkollave për këtë organizim festiv të vitit të ri. Ju përshëndes dhe juve nxënës, prindër dhe mësues, duke ju uruar dhe njëherë gëzuar vitin e ri 2005. Sukses! Pas kësaj veprimtarie të bukur argëtuese për fëmijët e dalluar në shkollë u janë shpërndar pakot e vitit të ri të përgatitur dhe dhuruar nga bashkia e qytetit. Edhe në stafi televizioni duke marrë shkas nga nata magjike e ndrimit të viteve, ju urojmë të gjithë fëmijëve brezit të ri shkollor dhe mbar banorëve të qytetit gëzuar e për shumë vit gëzuar vitin e ri 2005. Në kuadrin e 60-vjetorit të çlirimit të dheut, shkollat e mesme të përgjithshme të rrethit kanë programuar një tematik veprimtarisht në rastin e këtij përvjetori. Një ndër aktivitetet që u zhvilluat sot në Qendrën e Edukimit dhe Komunikimit të qytetit ishte konkursi në lëndën e letërsisë dhe biologjisë me pjesëmarrjen e përfaqësuesve të shkollave të mesme Bulqisë, Shupencë dhe Martanesh. Përveç nxënësve konkurues merrin pjesë mësues dhe të ftuar të tjerë nga shkollat respektive. Ishte e pranishme drejtoresha e drejtorisë arsimore të rrethit Rudina Spahiu, krye inspektori Rushdi Sinani, drejtori i shkollës mesme qytetit Kutim Kërkuci, si dhe kryetari Komitetit Prindëve Shkëlqim Vezi. Drejtuesit e konkursit fillimisht bën prezent të rregullat e zhvillimit të konkursit dhe më pas njohën auditorin me përfaqësuesit e çdo shkolle të organizuar në tre skuadra dhe të emërtuar sipas shkollave përkatëse. Konkurimi nisi me pyetësorin e lëndës së biologjisë, ku nxënësit u përballën me pyetjet nga më të ndryshme që i përkasin kësaj lëndë. Krahas konkurimit në këtë lëndë, konkurrentët vijuan më tej edhe me pyetësorin e lëndës së letërsisë. Të tre skuadrat patën një rivalitet ndaj përgjigjes të pyetjeve, duke treguar kështu një nivel të mirë përgatitje në përvetësimin e këtyre lëndëve shkollore. Konkursi u monitoru nga juria në përbërin e të cilit kishin mësues të lëndëve biologji letërsi, duke bërë vlerësimet për se cilin konkurent dhe për çdo skuadër të shkollave pjesëmarrëse. Kjo veprimtari e bukur konkuruese u shoqërua edhe me recitime dhe numra të tjerë të argëtimit të interpretuar nga nxënësit e shkollës mesme të përgjithshme të qytetit. Në fund juria, duke u bazuar në grumbullimin e pikëve për se cilin shkollë, shpalli fitues të konkursit në lëndën e biologjisë, shkollën e mesme të përgjithshme Bulqisë me vendin e parë, ndërsa shkolla e mesme Shupencë vendin e dytë dhe shkolla e mesme Krasë vendin e tretë. Në konkurimin individual në lëndën e letërsisë për krimtari dhe interpretim vendin e parë e zuri nxënësja e shkollës së mesme Bulqisë Gentiana Beqa,
Vendin e dytë Rozeta Daci, shkolla e mesme Shupez, dhe vendin e tretë Elidona Sallaku dhe Hike Hyka, nxënëse e shkollës mesme Bulqiz. Qendra e edukimit dhe komunikimit shpërndoi certifikata për pjesëmarrësit e këtij konkurimi, ndërsa për nxënësit që zurën vendin e parë, të dytë dhe të tretë u nderuan me stimuj material. Ky aktivitet u organizua nga Qendra e edukimit dhe komunikimit në bashkëpunim me shkollën, me drejtorinë e shkollës mesme të përgjithshme të qytetit. Atmosfera e vitit të ri 2005 ka ditë që ka nisur të shpalos mesazhin e madh të urimit edhe në qytetin e Bulqiz. Ata që e festojnë të parët janë fëmijët e kopshtit nr. 1 në lagjen Minatori. Fëmijët e grupit të tretë në ndretimin edukatorës Zene Laka dhe Vjolca Toska kanë dhënë një koncert festiv për prindit dhe moshatarët e tyre. Këngët, recitimet, numrat e humorit interpretuar nga vetë fëmijët i kanë bërë i hon festës së vitit ri 2005. Për rreth një orë fëmijët të veshur bukur dhe me stolit e vitit ri kanë festuar bashkarisht duke hedhur valle për rreth pemës së vitit të ri. Gëzuar e për shumë gëzuar ishte urimi i këtyre fëmijëve që përcollën nëpërmjet koncertit festiv. Në fas fëmijëve u janë shpërndar çokolata dhe sheqerka të sponsorizuar nga edukatoret që përmendëm më lart. Edhe pse të vegjël në moshë fëmijë të qerdhes nr. 1 në lagjen Gjoloku, grupi i yllkave kanë shpalosur nëpërmjet koncertit festiv mesazhin e urimit për vitin e ri 2005. Grupi i yllkave pranë kësaj qerdhe me edukatore në Zhmielalën kanë krijuar një traditë të bukur për festimin e festave të fund vitit. Pavarësisht nga mosha, dëshira është e madhe për ta shpalosur nëpërmjet valles, këngës dhe humorit mesazhin e urimit për plotësimin e dëshirave të tyre për vitin që lam pas dhe për vitin 2005. Ta fëmijë të vegjël krahas urimit për vitin e ri kanë festuar edhe ditëlindjen e moshatarit të tyre duke i uruar shëndet e jetë të gjatë. Më pas të gjithë fëmijëve kanë hedhur valle për rreth pemës së vitit të ri. Edhe në stafi i televizionit i urojmë të gjithë fëmijëve gëzuar vitin e ri dhe pasi gjithmonë harmoni e begati në jetën tuaj fëminore. Besimtarët bektashën të Bulqizës kanë nisur sot në orët e pasdites ritualet e festimit të Kurban Bajramit. Festa e Kurban Bajramit është një nga ditët më të bekura për njerëzimin, e cila përcjell mesazhin e mbarësimit për mbarësi e lumturi për çdo familje besimtare. Hello, I'm here. Come on, let's go.
se Besimtarët bektashën e festojnë këtë ditë të madhrushme me prerjen e kurbanëve pranëzoteqe në praninë e të moshurëve, të rinjve, grave dhe fëmijëve të vegjël. Ata falin e luten në këto vende të shenjta e të bekuara për begati e harmoni në familje, shoqëri e kudo. Si që ndoqët, ne kemi fokusuar momentet më të bukura të ditës së Kurban Bajramit në disa teqet e pelgut Bulqizës, të cilët nuk janë pak por mbi 35 faltore të tilla. Prerjet për Kurban Bajramin nga familjet e shumta janë një simbol dashurie dhe afrimiteti për të ndihmuar të varfrit dhe ata të cilët nuk kanë mundësi për të bërë kurban si të gjithë të tjerët. Vizitat të shumta kanë qenë në ditën e Kurban Bajramit jo vetëm në familje, por dhe në teqet e shumta. Vetëm gjatë ditës së sotme të Kurban Bajramit i janë bërë mbi 500 kurban në të gjitha teqet e Bulqizë. Kjo traditë e bukur e festimit të Kurban Bajramit nga besimtarët bektashian është kthyer në një festë të bukur tradicionale mbar popullore. Në këtë ditë feste të gjithë përcjellin urimin e zemrës ndaj njëri tjetrit, gëzuar e për shumë vjet gëzuar festën e Kurban Bajramit. Edhe në stafi i televizionit i urojmë të gjithë besimtarëve bektashian gëzuar festën e Kurban Bajramit, pasi lumturi e begati në familjet tuaja. Në kuadrin e veprimtarive shkencore që ka shkolla nxënësit e klasave të 8-ta të shkollës së gjeçare Gjevdet Doda kanë intensifikuar mësimin teorik të gërshetuar me anën praktike nëpërmjet laboratorit të kimisë i cili është siguruar këtë vit mësimor. Futja laboratorit në procesin e aplikimit praktik në zhvillimin e orës së mësimit në lëndët të shkencore ka bërë që të rritet qëndrueshmëria në një urit shkencore, duke zënë më shumë vendin konkretizimi praktik në lëndën e kimisë. Mësuesja Flan Zakica, me arsimin e profilit përkatës në një uri dhe përvoj në fushën e lëndës e kimisë, ka praktikuar të këndëzënësit metodat bashkohore në zbërthimin teorik dhe praktik në zhvillimin e orës mësimit. Konkurset organizuar në bazë klase e në rëngë shkolle për shkencat e natyrës ka bërë që dy nxënës të kësaj shkolle të zënë vendin e merituar nga 300 pjesëmarrës të konkursit të zhvilluar në Kolegjin Turk në këtë fushë. Pikrisht në kuadrin e këtyre veprimtarive, sot klasat e 8-ta u ndodhen përballë konkursit në Olimpiadën e lëndës së kimisë. Pjesëtorit që u shpërndan nxënësve kishte në përbërjen e tyre pyetje nga më të ndryshme, duke i referuar edhe veprimit teorik të elementeve që foten në një reaksion kimik. Gjithë infrastruktura e zhvillimit të kësaj olimpiade ishte përgatitur dhe siguruar nga mësuesja e kimisë dhe drejtoria e shkollës.
Tani që programi mësimor edukativ për vitin shkollor 2003-2004 po shkon drejt përfundimit, konkurset në lëndët shkencore po bëhen më prezent, pasi nxënësit ballafaqohen me djersën dhe rezultatin arritur në lëndët e programit mësimor. Në ditët në vazhdim do të organizohet edhe olimpiada në lëndën e biologjisë. Komisioni organizator i partisë Lvizja Socialiste për Integrim ka organizuar sot në Bulqis takimin e parë me simpatizantët e saj për krijimin e degës së kësaj force të re politike, si dhe zgjidhjen e organeve drejtuese për Lvizjen Socialiste për Integrim për rrethin e Bulqis. Merte pjesë edhe kryetari i LSI-së shqiptare, si edhe ish kryeministri i qeverisë shqiptare zoti Ilir Meta, i shoqëruan nga drejtuesit të kësaj force politike. Kryetari i Komisionit Organizator të LSI-së Bulqis, zoti Sulejman Alia, ka paraqitur përpara të pranishmit alternativën që iniciojë për krijimin e Lvizjes Socialiste për Integrim, edhe këtu në Bulqis si pjesë përbërëse e frymës alternative për ndryshime konstruktive në politikën shqiptare. Ka përshëndetur këtë takim edhe Sokol Agjimi, një nga drejtuesit e lartë të LSI-së në qendër. Më pas e ka marrë fjalën kryetari i LSI-së shqiptare zoti Ilir Meta, i cili duke përshëndetur krijimin e kësaj dege në Bulqis u shpreh. Me shokët e tjerë dhe njëkohësisht t'ju bëj të ditur se Lvizja Socialiste për Integrim është ajo forcë politike e cila synon që të dalë forca e parë në vënd në zgjedhjet e ardhshme për një arsye shumë të rëndësishme, sepse misioni që ne kemi vënë vetes për integrimin evropian të Shqipërisë, i proces që është bllokuar për vitesh, nuk mund të realizohet, po qëse nuk do të jetë në krye të këtij procesi një lokomotivë e tillë e ndryshimit, siç është kjo lëvizje. Kjo nuk është lëvizje fare e re dhe nuk ka lindur nga hiç. Kjo është pjesë e përpjekjeve të vazhdueshme që janë bërë në vitet tëra, veçanti brenda Partisë Socialiste, por edhe në gjithë shoqërinë shqiptare, për të shtyrë gjërat drejt së mirës, drejt reformave, drejt integrimit, drejt luftës kundër varfërisë, pavarësisht se këto përpjekje dështuan brenda asaj force politike. Në programin tonë ne kushtojmë vendin të veçantë të zhvillimit veriu dhe kjo është shumë normale se një parti që lufton për integrimin, në radhë të parë lufton për integrimin brenda Shqipërisë, për integrimin social, për integrimin ekonomik. Sepse pa u realizuar ky lloj integrimi, nuk mund të realizohet integrimi evropian i Shqipërisë. Dhe nëse... Maturantët e shkollave të mesme të përgjithshme në rrethin e Bulqisë kanë zhvilluar provimet e pjekurisë gjatë këtyre ditëve të muajit qershor. Atmosfera e këtij sezioni provimesh ka mbartur me vete edhe përkushtimin edhe emocionet e maturantëve për të arritur suksesin e dëshiruar për periudhën 4 vjeçare të studimeve të tyre në auditorin e dijes. Sipas drejtorit të shkollës mesme të përgjithshme zotit Kujtim Kërkuti, maturantët kanë zhvilluar provimet në letërsi dhe matematik, ndërsa sot vazhdon provimi me shkrim në lëndën e fizikës. Zarfi me tezat e provimit të ardhur nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës është hapur në praninë e maturantëve dhe mësuesve, të cilët ishin caktuar nga drejtoria e shkollës si monitorues për ditën e sotme të provimit në fizikë. E pranishme në fillimin e provimit të fizikës edhe drejtoreshe drejtorisë arsimit të rrethit Rudina Spahiu.
ndërsa inspektori i kësaj drejtorie Aldi Ferra ka qenë i pranishëm gjatë zhvillimit të provimit për çdo klasë. Nga 122 maturant kanë marrë pjesë në provime 117 prej tyre, të ndarë në 6 klasa në ambientet e shkollës. Në dy provimet e para, maturantët kanë patur rezultate të mira. Kështu në provimin e letërsisë, kalueshmëria është 100% me notë mesatare 7.5, kurse në provimin e matematikës, kalueshmëria 90% dhe nota mesatare mbi 6.5. Maturantët përballen me provimin e fundit në lëndën e fizikës, i cili shënon edhe mbylljen e sezionit të provimeve të pjekurisë për vitin shkollor 2003-2004. Dita, duke u ballafaquar me suksesin arritur 4 vjeçar, 30% e maturantëve të kësaj shkolle pretendojnë për të vazhduar studimet e larta në degët e preferuara të tyre. Po kështu edhe një numër i vogël i këtyre maturantëve kanë marrë konfirmime për studime në Itali, në Fqinje. E gjithë procesi i provimeve të pjekurisë është ndjekur nga afër nga drejtoria arsimore me inspektorët përkatës, dhe se cili provim është zhvilluar konform rregullave dhe disiplinës arsimore. Provimet e maturantëve të kësaj shkolle, ashtu si dhe të shkollave të tjera, është menaxhuar nga tre komisione: Komisioni Monitorimit, Komisioni Sekretimit dhe Komisioni i Vlerësimit, që i fundit ka patur në përbërje në ti specialistë të lëndëve përkatëse. Me masat e marrë nga drejtoria e shkollës, provimet janë zhvilluar normalisht dhe pa probleme, pasi tek porta e shkollës ka pasur edhe përfaqësues nga policia e rendit. Gjithsesi, rezultatet e deritanishme flasin për sukseset më teshme nga matura e këtij viti shkollor. Në qendrën e edukimit dhe komunikimit u organizoi një takim pune nga nënprefekti i Bulqisë zoti Themidani me drejtues të bashkisë së qytetit, drejtues të komunave të rrethit, përgjesa të gjendjes civile si edhe përfaqësues të urbanistikës. Merrin pjesë në këtë takim edhe të deleguarit e Ministrisë së Pushtetit Vendor dhe Decentralizimit zotrin Xhelil Cibaku dhe Hamdi Çoba. Objekti i takimit kishte për qëllim dhënien e udhëzimeve për zbatimin e ligjit për verifikimin dhe regjistrimin e real të popullsisë. Puna për zbatimin e ligjit do të nisë në të gjitha njësitë vendore, të aplikuar me grupe të caktuara për verifikimin dhe regjistrimin e çdo qytetari duke shkuar shtëpi më shtëpi. Puna më e madhe në këtë drejtim u dedikohet zyrave të gjendjes civile, të cilët duhet të punojnë me përkushtim serioz për regjistrimin e sakt të çdo banori si në fshat ashtu dhe në qytet. Problemi i verifikimit dhe regjistrimit të popullsisë sipas njësive vendore është një detyrë parësore e drejtuesve të pushtetit vendor për të harmonizuar bashkëpunimin me të gjitha hallkat vendore, rajonale e deri në Ministrinë e Pushtetit Vendor dhe Decentralizimit, u theksuar në këtë takim nga nën prefekti Themidani dhe të deleguarit e Ministrisë së Pushtetit Vendor dhe Decentralizimit. Afati kohor i zbatimit të ligjit për verifikimin dhe regjistrimin e popullsisë është deri në fund të muajit shkurt 2005.